Reagon kandidati pavarur për Bashkinë Shkodër, Vullnet Elbasani, pasi nuk është ftuar të jetë pjesë e debatit mes kandidatëve për Bashkinë Shkodrës, duke vijuar të sfumohet figura e tij dhe kandidatura e nxjerrë nga shoqëria civile. Përmes një deklarate përshtyp, kandidati pavarur për Bashkinë Shkodrës, Vullnet Elbasani, është njoftuar nga burime jo zyrtare se sot, me datë 5 qershor 2015, një shoqatë amerikane që operon në Shqipëri organizon një debat mes dy kandidatëve partijake, Bashdari dhe Ademi, edhe një debat tjetër ky që tenton të dobësoj demokracinë e brisë shqiptare. Ndërkohë që Bashdari dhe Ademi janë kandidate fal firmave të kryetarëve të partive të tyre, Vullnet Elbasani, bashkë me listën e këshilltarëve bashkiak, garojnë në zgjedhjet e 21 qershorit fal mbështetjes dhe firmave të mbi 2200 banorëve të territorit shkodran. Me njanimi qëllimshëm i kandidaturës të dalë nga shoqëria civile, bëhet për të ushqyer terrin informativ ndaj vullnetit të lirë të popullit shkodran. A mundet që në emër të promovimit të gruas në politik, të cenohet demokracia dhe qëllimshëm të manipulohet opinioni publik për interesa partijake? Gjithsesi, Vullnet Elbasani falenderon shkodranët dhe gjithë banorët e bashkisë së re për pritjen në terren. Nga këto takime po vihet re një frymë e re që po rritet çdo ditë më shumë. Shkodra ka qenë e para që ka denoncuar dhe luftuar diktaturën komuniste. Shkodra ka qenë e para që i ka thënë jo kandidaturave të këqija partijake. Shkodra do të jetë e para që do t'i thotë jo klaneve politike që po zaptojnë Shkodrën dhe Shqipërinë. Përfundon në këtë mënyrë deklarata zyres elektorale pranë kandidatit të pavarur Vullnet Elbasani.